Mira Gjorgjan marshuan të dielën në rrugët e kryeqytetit Tbilisi në shenj proteste ndaj projekt ligjit mbi agjentët e huaj, që opozita vendit dhe Perëndimi thonë se është autoritar dhe i frymëzuar nga rusët. Projekt ligji pritet të kalojë të martën në lexim të dytë në parlament, çka do të shoqërohet nga protesta masive, thirrur nga grupet e shoqërisë civile dhe partitë opozitare. Nëse miratohet, drafti detyron organizatat që marrin më shumë se 20% të fondeve nga jashtë të regjistrohen si agjentë huaj ose në të kundër do të përballen me gjoba. Në Gjorgji, legjislacioni ndërkohë thrasin me emri ligji rus, pasi krahasohet me atë që përdoret për të goditur disidentët në Rusi. Bashkimi Evropian dhe vendet perëndimore kanë paralajmëruar se nëse miratohet, drafti mund të ndalë integrimin e Evropian të Gjorgjisë, e cila në muajin dhjetor mori statusin e vendit kandidat për anëtarësim në blok. Që projekt ligji të kthehet në ligj, duhet të kalojë 3 leximin në parlament, si dhe të dekretohet nga presidentja e vendit, e cila ndërkohë është prerur kundër tij.